Atëherë, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them. Mua Romeo dhe Hedi më pëlqejnë. Më pëlqejnë veç e veç, më pëlqejnë dhe më shumë bashk. Janë të bukur veç e veç, janë të bukur bashk. Dhe është një raport që mua më pëlqen dhe më emocionon, do është raport që më ka emocionuar më shumë nga gjitha marrëdhëniet që janë krijuar brenda të tre Big Brotherave. Sa i përket situatës që ka ndodhur mes të dyve mbrëmë dhe sot, sa i përket situatës së krijuar mes të dyve dje dhe sot, e para që më shkon mendja është që me siguri nesër në Prime, Romeo do vendoset para tokës fushgatimit në mënyrë figurative, për faktin që ka bërë presion Heidi dhe me siguri do sillen edhe shembuj të tipit kur Romeo ka folur ose ka reaguar ndaj nisës që nuk lejonte meritonin luante vetëm. Shembuj që për mua nuk janë të krahasueshëm fare. Dhe nga ana tjetër do lartësohet, siç është bërë dhe më parë, sjellja e Heidit si një lojtare që luan vetëm, e pavarur, që nuk ndikohet, gjë që unë ja kam vlerësuar vetë Heidit dhe prapë ja vlerësoj dhe më pëlqen, por që ky nuk është rasti. Unë mendoj se Romeo ka bërë gjën më të mirë të mundshme që ka ballafaquar Heidin dhe ja ka thënë ashtu si që a i ndjehet dhe se si e ka bërë të ndjehet ajo që ka bërë Heidi apo mënyra se si ajo ka reaguar apo është sjell në raport me ka bërë gjën më të mirë në raport me lojën, ka bërë gjën më të mirë dhe në raport me marrëdhënien që kanë të dy aty brenda, sepse janë dy njerëz që mos e harrojmë, nuk njihen. Njihen për i pak javësh brenda në shtëpinë e Big Brother në kushte jo normale dhe sigurisht që vetëm duke i thënë gjëra dhe duke u ballafaquar me gjëra që na pëlqejnë sa pëlqejnë, ne mund të kuptojmë njëri tjetrin, mund të kuptohen të dy bashkë, të njihen dhe të arrim të konsolidojmë një marrëdhënie nëse ajo do të rezistoj pra të gjitha të papriturave që mund të sjell njëoja mes të dyve. Nga ana tjetër, sa i përket Heidit, unë mendoj që Heidi, ashtu si kurse dhe Romeo, ka hyrë në shtëpi si një lojtare vetëm, ka hyrë me qëllim për fituar lojën. Dhe unë mendoj se e gjithë situata e krijuar është shprehje një kontradikte midis dy Heideve që janë brenda. Heidit lojtare, që ka hyrë në shtëpi vetëm, dhe Heidit që pastaj gjeti Romeon brenda në shtëpi dhe krijoi një marrëdhënie me të.